Përshëndetje yje, po bëj dhe një video tjetër sipas komentave dhe mesazhet që unë kam marrë, edhe ato komenta mesazhe kanë qenë se si shqiptarë për herë të parë në Amerikë që nuk flasin gjuhën anglisht, se si duan të marrin ca kurse që të flasin, të mësojnë gjuhën anglisht. Unë ka shumë opsione, varet nga shteti juaj, po unë po flas për shtetin e Pennsylvanias, por besoj se edhe në shtete tjera ka, në librari. E di që nuk kemi kohë, e di që jemi të zënë, jemi gjithmonë në punë, por nëse veni në librari dhe pyesni se si të mësoni ju anglishtën, ata ju japin sa informacione se si, dhe me sa di unë këtu në Pennsylvania ka ca kurse që mund të bësh në librari. Nuk e di nëse kushtojnë, por besoj se mbase nuk kushtojnë. Çdo gjë mund të ndryshojë dhe informacionet që unë kam gjetur kanë qenë nëse ti vete tek usa.gov edhe e bëni /learn-english, të jap shumë informacionet që duhet të shkruani. Aty mund të veni tek ESL Online Language, edhe aty të jep informacionet tek kush librari ose të kush informacion që ti mund të futesh që të mësosh gjuhën anglisht. Edhe njerë quhet usa.gov/learn-english. Edhe aty të jep opsione se ku mund të fillosh, ku mund të aplikosh, kë mund të marrësh telefon, varet nga shteti juaj, varet shumë nga shteti juaj, edhe shkruaj ESL Online Language. Mund të bëni një search librari që keni afër shtëpisë tuaj, keni një numër telefoni aty, bëni Google Library near me, merr numrin e telefonit dhe merrni telefon dhe pyet nëse mund të mësoni atje. Një nga këto opsione është janë nëse jeni fetar, veni në kish, janë dhe kishat, mund të pyesni atje, kishat kanë shumë informacione. Një nga kishat që unë vete, këtu afër shtëpisë time, ka plot informacione. Kur ti marr ato, do vete të marr ato informacionet letrat, por flas brenda shtetit tim, që aty thot se si mund të mësoni anglishtën, edhe të jep informacione, varet, mund të jetë tutoring for free, mund të jetë me pak lek, varet, sepse si që thash, unë kam marrë në moshë të vogël dhe e kam mësuar vetë dhe pas e kam mbajtur në shkollë. Këto janë ato, edhe shkollat, nëse keni fëmijët e tu në shkollë, pyesni nëse ata ofrojnë English courses për fillimtarët, për ju që jeni për herë të parë, dhe kjo mund të ndihmoj. Unë këtë website-in do e shkruaj këtu poshtë, që të shikoni, të futeni atje, varet nga shteti juaj, ku mund të filloni ju të bëni klasa anglisht, dhe janë nivele në nivele. Nuk e di se si është procesi atyrave, por e di që ju ndihmojnë. Si thash edhe një herë, libraritë e kishat ju ndihmojnë. Ka edhe opsione plot të tjera, mund të mësoni vetë në shtëpi, të hapni libra të mësoni vetë, ose të keni ndonjë mikun tuaj, mikeshën tuaj të mësoj juve, por ka shumë opsione të tjera. Unë po i them këto që unë di, që unë kam dëgjuar dhe njerëz të tjerë këtu, janë libraria dhe kishat. Do t'ju vë dhe si dhe njerë website-in këtu poshtë, më shkruani në një koment nëse dini më shumë, nëse dini në një vend që vërtet ju ofron kurse anglishe përveç librarisë dhe kishës, më lini komente, mesazhe, sepse jemi këtu për njëri tjetrin, për shqiptarin, të ndihmojmë njëri tjetrin, dhe informacioni që ju keni, siç kam unë, mund ta shpërndani këtu në koment dhe për të ndihmuar dikë që ka nevojë të mësojë anglisht për herë të parë këtu në Amerikë. Që kështu yjet, të lutem, këto videot e mia